Rezultatet e numërimit në zonën e administrimis gjedhor nëmër një në malësin e madhe kanë djerë fituese partin socialiste, e cila arriti të grumbullon të 8.123 vota, kundrejt 5.824 votave të partiz demokratike. Rezultatet e komisionit të ZAZ stregojnë se PSD me 1.192 vota është forcet tretë politike në këtë rreth, e ndjekur nga LSI me 1.121 vota dhe PDU me 326 të tila. Ajo që bje në syrë nga rezultatet në malsin e madhe është fakti se Partia Socialiste rezulton fituese në të gjasht njësit administrative. Numërimi i votave ka përfunduar pas një kontestim në këtë zazë, nërsa i gjithë procesi është ndjekur nga afër nga vëzhguesit e partive politike dhe ata ndërkomtar. Në rethin e malësisë madhe, pjesmarja ka qenë mjaft e ullët, 39.28%, nga 79 kutit e votimit janë regjistruar 17.112 votat gjithsej.